Mirëmbrëma të gjithëve. Roli I marrëveshjeve teknike me Serbinë dhe raporti I tyre në raport me interesin e Kosovës do të jenë temë e misionit subvencion sonte, ku të ftuar ne kam zonjën Edita Tahiri, ministre për dialog në qeverinë e Kosovës. Mirëmbrëma dhe mirëseret, ministre. Mirëmbrëma, mirëseqe. Situata e rënduar politike po ka shumë kalon anash zbatimin e marrëveshjeve teknike në raport me Serbinë, mirë po kohët fundit kena pas shumë debate sa I përket çështjes së hapësirës së lartë ajrore të Kosovës dhe menaxhimin e kësaj hapësire. Sa ka të vërtetë në këtë rast në lidhje me kërkesat e Serbisë kërkon që të menaxhojë hapësirën ajrore të Kosovës pas skadimit të kontratës së qeverisë hungareze? Ndoshta në fillim t'ju them që procesi I zbatimit të marrëveshjeve vazhdon pavarësisht situatës aktuale në Kosovë. Për shkak se janë disa obligime që ne kemi dhe janë datat e ndërlidhura. Ndërsa, sa I takon pyetjes konkrete, ka pasur pretendime nga ana e Serbisë që nga viti 2011 të marrë pra mundësinë e kontrollit. Nuk është fjala për kontrollin e hapësirës ajrore të vetëm një shteti, po këtu është fjala për një program të stabilitetit të hapësirës ajrore që rregullon NATO-ja dhe është e karakterit rajonal. Në vitin 2011, Serbia është përpjekur ta marrë. Në atë kohë ne kemi bërë reagimet e dhura, unë vetë kam qëndruar në selin e NATO-s dhe kam biseduar, kam shprehur kundërshtitë e shtetit Kosovës për këtë çështje. Natyrisht ka pas edhe të tjerë që s'janë pajtuar dhe në atë kohë e mori Hungaria. Tani nuk është koha kur do të ndryshojë operatori, po përsëri Serbia ka bërë një propagandë mediale që e sensibilizoi opinionin tonë. E para mund t'ju them që deri në vitin 2018 e ka Hungaria, pastaj vinë konkurentet rajonal, në atë kohë ka qenë edhe Shqipëria shumë afër marrjes, sepse ka pas standardet e larta të përgatitjeve për këtë çështje. Dhe arsyeja pse Serbia s'mund ta merr, është arsye edhe politike edhe e sigurisë. Serbia ende nuk është një faktor stabiliteti në rajon, ka probleme me fqinjet, sidomos raport me Kosovën vazhdon me ndërhyrje destruktive. Për këtë rol duhet një shtet I cili është I njohur për rolin e tij stabilizues në rajon. Pra dhe s'ka shansa me e marrë Serbia. Dhe jam e bindur që NATO-ja me kujdes I shikon këto gjëra. Për shembull, po ja u përmend rastin që ne jemi pajtuar në Bruxelles që të fillojmë bisedimet për transportin ajror dhe hekurudhor. Për këtë është pajtuar edhe Serbia dhe Bashkimi Evropian. Mirë po ne zhvilluam konsultat me NATO-n përkatësisht me Kforin Kosovë dhe ata na sugjeruan që për transportin ajror duhet të pritet edhe pak, ndonse kur po them transport ajror nuk është fjala për hapësirën ajrore. Ne kemi vit të kuqes që nuk bisedojmë për këto çështje, sepse këto çështje Kosova I koordinon me NATO. Megjithatë, marrëveshja apo kontrata që ka qeveria hungareze apo autoriteti I aviacionit civil për kontrollin e hapësirës së lartë ajrore nuk është ashtu siç është propaganduar në bazë asaj që ju thatë, ministre. Ka, domethënë apo jo, kontrata ende qeveria hungareze për kontrollin e kësaj hapësire deri në 2018-ën, si thatë ju? Ka. Kjo është e vërtetë apo jo? Sa I përket marrëveshjeve tjera në raport me transportin ajror dhe linjat e tjera të transportit, a ka diçka konkrete pasi që qeveria Serbisë është prerë gatshme që të ketë një linjë direkte ajrore mes Prishtinës dhe Beogradit? Shikoni, në marrëveshjet në Bruxelles, në fakt, secila pal paraqet temat e veta, natyrisht në bazë të interesave, po pastaj duhet të ndodhë një pajtim trepalsh, në mënyrë që ajo tem të jetë në rendite. Ne kemi pajtim tre palsh për transportin ajror, dhe kjo është një, do thosha, një platforme jona, të cilën na e kemi përgadit dhe ja kemi paraqit Bashkimit Evropian. Kjo platformë nën kupton pra të hapjen e transportit ajror për të dyja shtetet, po kjo platformë nën kupton po ashtu që Serbia duhet të heqë pengesat në raport me institucionet e aviacionit ajror të Kosovës në antarësimet e saja në organizatat ndërkombëtare përfshirë edhe ICAO-n. Pra kjo është ai kurzim, në qoftë se Serbia dëshiron hap mundësinë e transportit ajror me Kosovën, kjo shkushtion pra që Serbia të heqë pengesat ndaj
kemi në disa mekanizma, por është sidomos agjencioni aviacionit civil. Me gjithë të ka shumë aviokompani të cilat kanë shumë interesit të fluturojnë mbi Serbi për arsye të kostos së lirë të transportit, si të madhrave ashtu të pasagerëve, dhe kjo do t'i shkurton të rrugën për në secilin vend për rreth 10 apo 15 minuta. Kjo do t'i kontrollon në ulin e qmimi të biletave dhe do t'i shtë në shërbim për pasagerët. A i keni hy enda apo jo në këto negociata mënyrë që të shfizohon këto linja apo rruga aerore? Bisedimet ende nuk kanë filluar në Bruxell për këtë temë, mirë po që nga viti 2011 ka pas disa tendenca nga pala e servis që të hapet kjo temë, edhe në atë kohë pas konsultimeve me NATO-n, nuk e kemi pranuar. Mirë po tani po piqen kushtet që të bisedojmë. Unë kam zhvilluar takime edhe me udhëqen e aeroportit të Prishtinës, në mënyrë që të shoh ata si e shikojnë këtë proces dhe pikrish kjo që ju theksuat për fitimet ekonomike, për qytetarët e Kosovës, ne kemi një diaspor të madhe e cila përdor transportin aeror, sigurisht që kjo do të ulte koston, por edhe do të shkurtohej rruga e fluturimeve, me qenë se tani dihen cilat janë trajektoret e fluturimeve dhe kështu do të mund të shfrytëzoj edhe hapësira aerore e Serbisë për fluturime prej Kosovës në Evropë e mëtej. Pra ka përfitimet transishme edhe ekonomike, por janë edhe përfitimet diplomatike, ashtu si që thash, antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare të aviacionit civil. Kjo marrëveshje do të nënkuptonte njohjen e kodeve të dy autoriteteve të aviacionit civil, për arsye se do të ketë komunikim të ndërsjellë sa i përket menaxhimit dhe sigurisë së transportit aeror. Jo vetëm njohja e kodeve që është e domosdoshme, por tash për tash, në bas të ekspertëve që më kanë njoftuar, unë nuk jam specialiste për këtë fushë, por kam ekipin e ekspertëve ku është edhe drejtori i agjencionit aviacionit civil, më kanë njoftuar se në këtë periudhë, pra edhe më herët, Serbia ka dhënë informacione mbi gjendjen në aviacionin e Kosovës, në emër të saj, pra duke shkelur, të gjitha rregullat ndërkombëtare dhe madje këto informacione nuk kanë qenë të sakta. Këto janë gjitha dame që i bëhen Kosovës si shtet në fushën e transportit aeror. Janë një varg çështjesh që lidhen pra me në një mënyrë me një ndërprerje të ndërhyrjes së Serbisë që të flasë në emër të Kosovës në çështjet e aviacionit aeror dhe antarësimi i Kosovës në këto organizata ndërkombëtare që sigurisht i stabilizon dhe konsolidon Kosovën si shtet në raport me transportin aeror dhe në përgjësi aviacionin aeror si fush në vete. Ku janë tash për tash, ministre, marveshje tjera teknikit të cilat jenë arriturin, në nëshkruar, mirë po në praktikë ende nuk po zbatohen. Si është qështja me marveshjet konkrete, për shemë, saj përket zhblokimit të urës, marveshjen për energjin dhe marveshjet të tjera të cilat jenë nëshkruar, ka pajteme spalve, është një ndërmjetësus, si që është bashkimi evropian që ka garantua zbatimin e këtyre marveshje, mirë po ende nuk po shijete në diska konkrete. Kur flasim për dialogun e Bruxellit, duhet shojmë se është fjera për një proces rrëth 5 vjeqar. Dhe nga këj proces ka ndalë gjëse 30 marveshje. Një pjesë e marveshjeve, pra 9 janë nga dialogut teknik, 7 janë arritur, 2 janë rrumbullaksuar në dialogun për normalizim, dërsa nga marveshja e kryesore për normalizim e datës 19 prill 2013, ka ndalë bi 20 marveshje që janë marveshje dhe nën marveshje. Përgjithsisht, ka një zbatim deri në një nivel të marveshjeve. Pra nuk është situata zero, po t'ishte ashtu atër, këtë dialog nuk do të kishte kuptim. Por, paknacia jonë dhe reagimet tona janë që Serbia, deri sa i zbaton marveshjet, vazhdon t'i mbaj strukturat paralele, sidomos në disa fusha, si që është rasti me komunat veriore, ku me marveshjen e Bruxellit ato morën pjesë në zgjedhjet lokale të vitit 2013, pra pas pavarësisë Kosovës, mirë po Serbia vazhdoj të mbaj strukturat e saja paralele, dhe këto struktura janë të shtrira përgjësish në gjithë Kosovën.
Pra ajo kur flasim që Serbia s'po I zbaton marrëveshjet, është fjala për një zbatim ambivalent. Pra derisa I zbaton, vazhdon të mbaj strukturat e veta. Ne kemi kërkuar nga Bashkimi Evropian që në këtë fazë të fokusohet në këtë problem. Dhe për këtë arsye Bashkimi Evropian ka kushëzuar Serbinë në rrugën e saj për të hapur bisedimet për integrim me kapitullin 35, I cili është kapitull që përfshin të gjitha dështimet e Serbisë në zbatimin e marrëveshjeve dhe në krye të këtyre kushteve është që Serbia duhet të zhbëjë çdo strukturë paralele në Kosovë dhe të tërhiqet nga Kosova. Kjo është ajo esenca e normalizimit dhe ky kapitull 35 përveç kushteve që I numëron në mënyrë konkrete, po ashtu kurzon Serbinë që të normalizojë marrëdhëniet fëmijësore përmes një marrëveshje ligjërisht të obligueshme, e cila do të pritej të nënshkruaj në fund të këtij dialogu dhe që do të përfshinte njohjen reciproke mes dyja shteteve. Kapitulli 35 është një obligim që ka dalë për gjitha vendet të cilat kanë pasë si qëllim inkuadrimin në Bashkimin Evropian. Pse ka qenë nevojshëm të ketë një dialog kaq të gjatë, përderisa pritej që të vijë negociatat në raport me integrimin në Bashkimin Evropian në kapitullin 35. Për secilin shtet kapitulli 35 përcakton caktimin e qartë të vijës kufitare, marrëdhëniet e mira me shtetet, fshinje. Pse jeni të sigurt që Serbia do të zbatojë marrëveshjet në kapitullin 35 kur marrëveshje të tjera, të cilat ju keni arritur, nuk I ka zbatuar? E para çdo shtet që rrugton për integrimet evropiane I ka vetëm 34 kapitull, jo 35. Vetëm Serbia e ka edhe kapitullin 35. 34 kapitull për çdo shtet, siç e dim, përfshin reformat që ai shtet duhet të ndërmarrë në të gjitha sektorët publik, në mënyrë që të jetë në pajtim me standardet e evropiane dhe legjislacionin evropian. Vetëm Serbia nga Ballkani Perëndimor ka kapitullin 35 e që lidhet me Kosovën, apo me fjalë tjera rruga e Serbisë për Bashkimin Evropian kalon në për Prishtinë. Në qovë se Serbia nuk I plëcon kushtet që dalin nga dialogu I Bruxellit, s'mund të bëj përparime drejt Bashkimit Evropian. Pse jam e sigurt? Unë do thosha, siguria ime buron nga disa arsye. E para, Bashkimi Evropian, jo vetëm që është ndërmjetësues I dialogut Bruxellit, por është edhe garantues I zbatimit të marrëveshjeve. E dyta, dialogu I Bruxellit është një proces që nuk është vetëm që ndihmon Kosovën dhe Serbinë, por ndihmon gjithë rajonin sepse kontribon për paqen dhe stabilitetin në rajon. Dhe sidomos në këtë kohë të geopolitikave të reja dhe të radikalizmit që po e shohim, Ballkani ka nevojë më shumë se kur për një stabilitet dhe një paqë të qëndrueshme. Këtë nuk mund të arrin vetë Ballkani, as vendet e Ballkanit, po pikërisht është ky përshpejtim I integrimit evropian që me të vërtet mund të mbroj Ballkanin nga zhvillimet e reja geopolitike që vinë nga shtete jo perëndimore. Prandaj, këto janë dy arsye. Ka një arsye të tretë për cilën unë nuk jam e sigurt. Arsyeja e tretë është në qoftë se Serbia vendos vërtet të shkoj drejt Bashkimit Evropian, sepse sot për sot Serbia ka dilema. Është mes Bruxellit dhe Moskës. Po shihet nga paraqitja e një pjese të leadershipit Serbisë që kanë një prirje drejt Bashkimit Evropian. Në qoftë se Serbia merr qartësi në rrugën e saj evropiane, atëherë garanca për zbatim të marrëveshjeve është mjaft e madhe. Megjithatë, kjo nuk diskutohet çështja gjeopolitike dhe gjeostrategjike, mirë po, kanë qenë shumë të diskutueshme dhe të debatueshme marrëveshjet e arritura në Bruxelles, ministre, sa I përket kompetencave që ka shteti I Kosovës, a rrezikohet apo jo kompaktiteti territorial I Kosovës dhe sa ndërhyn kjo në pushtetin vertikal, se qenë doganat, gjyqësia, apo edhe rajonet e tjera, pasi që Asociacioni Komunave Sërbë ngriti tensione shumë në politikën kosovare, duke bën një blok opozitari cili nuk pranon asnjë mënyrë këto marrëveshje. Që të shkojmë me rend, e para të gjitha marrëveshjet e arritura në Bruxell janë në pajtim të plot me kushtetutën e Republikës Kosovës dhe ligjet e Kosovës.
Ne vazhdimisht që nga fillimi I këtij dialogu kemi thënë që janë disa vija të kuqe në këtë dialog dhe ato I kemi respektuar në përpikëmëri. E para është që dialogu do të jetë pra I tillë I cili në çdo marrëveshje do të respektoj kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. E dyta që çdo marrëveshje që arrihet nuk cenon pavarësinë sovranitetin dhe integritetin territorial dhe e treta që për çfarëdo drejtash të minoriteteve përfshir edhe minoritetin sërb maksimum është plani atisaret. Këto janë vijat e kuqe. Marrëveshjet që janë arritur deri tash. Të gjitha janë në kuadër të vijave të kuqe dhe asnjëra nuk cenon këto parime. Pse ka frikë edhe pse asociacioni ka kriju një lloj frige. Për mendimin tim e para është që ne spatëm rast të bëjmë debat parlament për asociacionin. Masi që u arrit kjo marrëveshje, ne dolëm në media, sikur sonte, patëm një debat pra mes pozitës dhe opozitës dhe pastaj u desh debati të kaloj në parlament, por u mbyll mundësia e debatimit. Mendimi im është që po të kemi mundësi të debatojmë, qytetarët do të kuptojnë shumë më mirë që asociacioni respekton dy vijat kuqe, e para nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, nuk do të jetë nivel I tretë I qeverisjes në Kosovë. Prandaj, këto janë garancat kryesore. Pastaj janë pikat e marrëveshjet. Të ndalim të çështja e asociacionit, është një pikë shumë e ndjeshme. Çështja e asaj se sa është brenda apo jo plani të atisarit. Plani atisarit I referohet, ju referohet asociacioneve si term, asociacionet, mirë po nuk përcakton qartë asociacioni I komunave sërbe apo asociacioni I komunave shqiptare. Dhe pikrisht pse nuk ju referohet qartë, kjo është nxjerrë si një konkludim se asociacioni ka dalë jashtë planit të atisarit dhe është një asociacion I cili rrezikon në thelb kushtetutën e Kosovës. A ka apo jo të zgjedhurit në brenda këtij asociacioni, a janë të zgjedhur në mënyrë direkte apo të zgjedhur që shkojnë nga komunat dhe sa rrezikon kjo çështjen e instalimit të një pushteti të tretë në Kosovë? Çdo dialog dhe çdo proces paqësor ka një dokument dhe ka një historik të negociatave. Edhe plani Atisarit, I cili ka sjell Kosovës pavarësinë e koordinuar nga me miqët ndërkombëtar, e ka një histori. Pra derisa në planin e Atisarit përmendet në shumës asociacionet, pra nuk përmendet një asociacion. Po pikrisht për këtë po them, nuk I referohet një asociacioni, po asociacionet. Ata që kanë qenë në bisedimet e Vienën e din ç'është kjo shumës. Pra që do të ketë një më shumë se një asociacion. Pastaj fryma e Atisarit është bartur në ligjin për pushtetin lokal të shtetit Kosovës ku flitet prapë në shumës. Pra nuk do të ketë një, por më shumë se një asociacion. E treta, karta evropiane e pushtetit lokal po ashtu flet për mundësinë e më shumë asociacioneve. Pra është në pajtim me ligjit që të ketë më shumë se një asociacion në Kosovë. Por, ajo që ne jemi kujdes që si qeveri Republikës Kosovës në bisedime është që marveshja për asociacionin të jetë në pajtim të plot me kushtetutën e Kosovës dhe ligjet. Dhe për t'i siguru qytetarët që kjo marveshje do t'jetë në pajtim me kushtetutën, ne kemi kërkuar si delegacion që kjo marveshje të shkoj në gjykatën kushtetuse të Kosovës. Dhe pika e dytë e marveshjes thot që marveshje shkon në gjykatën kushtetuse. Pse kemi bërë këte? Sepse si delegacion kemi dashur të sigurojmë qytetarët që atë që e kemi mri, është në pajtim me kushtetutën. Në qovë se gjykata kushtetuse do të nxjerrë ndonjë element pra që nuk është në pajtim me kushtetutën, ai element, ajo pjesë mund të rinegocohet. Por unë mund t'ju siguroj se thelbi dhe parimet kryesore janë në pajtim të plot me kushtetutën. Por sonte s'mund të flasë ma shumë se dëshiroj të respektoj pavarësinë e gjykatës kushtetuse. Kam folë ma ere, do të flasë prapë ma vonë, po sigurin që po e japë është se ky ka qenë mandati jonë si delegacioni Republikës Kosovës, që të bëjmë një marveshje në pajtim me
kushtet utën e Kosovës. A jeni ju gatshme që të japni përgjegjësi ndoshta edhe penale nëse nuk është keni bërë diçka në mënyrë të vetëdijshme që nuk është respektuar kushtetuta e Kosovës apo janë rrezikuar interesat nacionale të Kosovës? Sikur në marrëveshje mos ta kishim pikën ku ne vetë kërkojmë që të shkojmë në gjykatën kushtetuese, do të isha e gatshme. Por ne jemi kujdes me kopra, se ju e dini që në negociata ka edhe presione, ndërkombëtare, si palje tretë e cila shtyn drejt marrëveshjes, prandaj ne kemi insistu, mirë, ne po bojmë marrëveshje, po njëherë kjo duhet të shkojnë në gjykatën kushtetuese, për të siguru qytetarët se është kushtetuese. Prandaj, fakti që ne vetë kemi kërku që të shkojnë në gjykatën kushtetuese, përgjegjësia jonë është aty. Pra, nëse gjykata kushtetuese gjen vërejtje, vërejtje të shkojmë Brukselit, sepse ne, pra, kemi respektuar pikrisht atë që ka qenë kornizë negociatore e vijave të kuqe në pajtim me kushtetutën. Asociacioni Komunave të Serbëve do të ketë kryetar dhe kuvend të zgjedhur. A mundi me shpjegu pak pse duhet këtë kuvend? Pse asociacioni komunave tjera e komunave me shumicë shqiptare nuk ka kuvend? Si është i rregulluar ky kuvend? A është ajo delegatët e kuvendit të zgjedhur në mënyrë të drejtë për drejtë? Apo do të emërohen nga komunat serbe? Dhe cilat janë kompetencat e këtij kuvendi përballë asociacionit dhe institucioneve tjera në Kosovë? Kuvendi themelues i asociacionit është një organ të cilën e ka çdo organizat deri te OJÇ-t. Edhe një OJÇ e thjesht në Kosovë e ka kuvendin themelus. Jo veç në Kosovë, kretë botën. Edhe asociacioni ekzistues i Kosovës e ka kuvendin themelus. Pra, asë një organizat së mund të ekzistoj e tipit të këtil të asociacionit pa e pas një kuvend themelus i cili në fakt dhe jep legitimitet organeve të saja. Kuvendi përbëhet nga delegatët të cilet nuk janë të zgjedhur, por komunat e mbrojnë një list njerëzish që ulen dhe bëhen antar të kuvendit themelës. Dëshiroj të bëjnë nëse më jep mundësin, ta bëjnë një sqarim. Kishte disa ekspert të cilet më befasuan. Kuvendin themelus e kishin ledzu si kuvend kushtetut dhënës. Në anglisht, Constituent Assembly. Unë besoj që ata ekspert të cilet kanë bërë përpjekje që të interpretojnë, besoj që e kanë parasysh që referencat e interpretimit duhet të bazohen në shkencë, në fjalorët profesional, në interpretimet juridike dhe në praktikat botërore. Pra, nuk është fjala për ndonjë kuvend kushtetut dhënës, për është fjala për një kuvend themelus se fjala constituent në gjuhën angleze është themelus. Dhe ky kuvend pra çdo OJÇ kush është pjesëtar i OJÇ se din mirë që edhe ata e kanë. A është asociacioni OJÇ? Mund t'ju them që nuk është OJÇ, por nuk është institucion publik. Pra, nuk është një institucion i cili do të ketë shërbys civil ashtu si që të trumpetua. Pra, do të jetë një mekanizëm i cili do të punëson njerëzit që do të ndihmojnë në koordinimet që i bënë në raport me komune. Çfarë lloj interesash do të përfaqësojë asociacioni për ballë qytetarëve serb në Kosovë? Asociacioni ka për obligim që të promovoj pra punën e komunave në raport me institucionet qendrore, ka mundësi të ndihmojnë në koordinim në shumë fusha, pastaj ka mundësi që në rastet caktuara, kur komunat kanë do një paknaci në raport me institucionet qendrore, kanë mundësi nëse gjithat e kanë paknaci në njëjtë, atër mund të artikulojnë për mes asociacionin. Por raporti mes asociacionet dhe institucionet qendrore nuk është obligativ. Asociacionin mund të rekomandoj qeverisë qendrore ndo një opinion, por nuk ka raporte obligative. Askun bot, asë dhe të ne. Qështja e referimit të qështjeve në gjykatën kushtetuese është një qështje që është debatu shumë. Sa rrezikon kjo qështje në pushtetit vertikal nëse asociacioni mund të ngrejt një qështje të caktume për të institucioneve në gjykatën kushtetuese? Për këte qështje besoj se të presim njëherë verdiktin e gjykatës kushtetuese. Pra, në kuadër të eksperte që kemi pas në delegacion, ka pas mendime pra të ndryshme.
Tani, nëse ka pas mendime ndryshme dhe pyetja është atëherë pse u desht me qenë aty. Mos harroni që është një proces negociator trepalsh, por edhe që është aty gjithmonë është me sigurimin që apo siguresën që e kemi që është aty, por nëse gjykata e kushtetuese e thotë që nuk është kushtetuese, duhet të hiqet. Pra ka pas një dilemë rreth kësaj. Ai kalon apo jo asociacioni kompetencat që jap ligje për qeverisje lokale dhe a është në kuadrë të ligjit asociacioni sa e përket të drejtave të minoriteteve dhe çështjes së kompetencave komunale? E para, kompetencat e kuvendeve komunale janë të pa transferushme. Pra, komunat janë organ ekzekutiv në nivelin lokal, asociacioni nuk është një mekanizm ekzekutiv. Dhe kompetencat e komunës nuk mund të transferohen të asociacioni, sepse do të ishte e jashtëligjshme. Në Kosovë me një sistem të qeverisjes me dy nivele, niveli qendror është ekzekutiv dhe lokal. Asociacioni nuk ka kompetenca ekzekutive, andaj komunat janë mekanizma apo organe ekzekutive lokale. Kjo është raporti qartë dhe marrveshja këtë e garanton. Është edhe një term aty që kisha dashur sonte ta spjegoj. Në anglisht thuhet që asociacioni mund të bëj një lloj vështrimi mbi punën e komunave. Por fjala vështrim nuk është mbikëqyrje, duhet të dallohet. Pra, aty përdoret termi overview. Overview nuk është overseeing, siç disa po përpiqen ta interpretojnë ose oversight. Se oversee and oversight është mbikëqyrje, ndërsa overview është vështrim dhe rekomandim. Pra, mund të vështroj se si punojnë komuna dhe mund të rekomandoj asociacioni që të bëjnë ma mirë. Po, këtu përfundon, pra, nuk ka kur farë kompetencje për mbikëqyrje, sepse mbikëqyrjen e komunave e bën qeveria qendrore. Si do të financohet asociacioni komunave sërve? Kur do të financohet? Do të ketë fonde nga qeveria Kosovës, a do të financohet nga fondet komunale, të cilat të jenë të ndara në bazë të shpërndarës që bënë bugjeti i Kosovës, apo do të ketë të drejtë që të merë fonde drejtë për drejtë edhe nga qeveria Serbisë? E para, burimet e mundshme për asociacionin janë të definuara me ligjin për pushtetin lokal. Ajo do të mund të marë grante nga qeveria e Kosovës. Pastaj vetë komunat kanë obligim që t'japin një lloj antarësimi. Mund të marë donacione, përfshirë edhe donacionet nga Serbia, por kurse si nuk mund të financohet drejt për së drejti nga Serbia. Serbia mund t'jap donacione, por ato shkojnë për mes thesarit të Kosovës dhe natyrisht du të shpjegoj arsyen e donacioneve. Donacionet mund të jenë të pakufishme. Zakonisht kur një shtet dimon minoritetin e vetë në shtetin tjetër, du të tregoj edhe destinimin e mjeteve që jep në mënyrë që të shihet miratimi apo justifikimi i tyre. Janë këto rregullat për minoritete në raport me shtetet që kanë ndërlidhje, quhen rekomandimet e Bolzanos dhe në mënyrë precize udhëzohet si një shtet, për shembull na do të mund ndihmonim shqiptarët e Luginës Preshevës, po s'mund ta bëjmë direkt. Duhet të respektojmë këto rekomandimet e Bolzanos në mënyrë që t'japim ndihmën, të tregojmë destinimin, por që fondet kalojnë në për institucionet e Serbisë. E njëjta ndodhe dhe Serbia për ndihmu asociacionin, duhet kalojnë në për institucionet e Kosovës, pra thesarit, dhe natyrisht i nënshtrohet llogaridhënies dhe transparencës. Arsyeja pse po mendoj që po krijon disa shqetësime, është se Serbia trumbeton që do të ndihmoj shumë me këtejate. Në fakt, Serbia po ndihmon në kuptimin negativ, pra po mbështet strukturat ilegale. Po ju them që me datën 14 vjetor, kur do të hapen bisedimet e vonuara, ju e dini që Serbia u desh të filloj bisedimet në janar të vitit 2014, do të filloj tani në dhjetor 2015, kur do të fillojnë këto bisedime, kapitulli 35 që Serbia do të ketë në tavolinë është krye këput e lidhur me kushtet që Serbia duhet i plëtsoj në raport me Kosovën
dhe në raport me tërheqjen e ndërhyrjes së saj në Kosovë dhe të strukturave paralele. Në kuadrët këtyre tërheqjeve apo shuarje të strukturave paralele, vjen edhe ndalja e çdo financimi që Serbia ka bërë më të madhe pas luftës. Po, sa jam duke fol për pas luftën, desha ta them këte. Prej pas luftës, ne jemi përpjekur si shtet, si parti politike, si qytetar, që të kemi çasje në veriun e Kosovës, apo jo. Ne nuk kemi mundur ta kalojmë urën 14-15 vjet. Pse? Sepse jemi përpjekur që me një dialog ta zgjidhim çështjen e katër komunave veriore dhe të integrojmë serbët. Prandaj vlera e parë e dialogut, por selit është që ka nxerr nga tavolina diplomatike çështjen e veriut. Se Serbia një kohë të gjatë ka ndruar një lloj ndarje të Kosovës. Pra ky dialog ka bërë që toka të shpëtohet. Tani po punojmë që të integrojmë njerëzit, pra serbët. Tani po punojmë që të nxjerrim përfundimisht serbin nga Kosova. Kjo është vlera kryesore e këtij dialogu, sepse Kosova çdo ditë më shumë po shtrin sovranitetin në pjesën veriore të vendit. E para, e ka shtrirë sovranitetin në çështjet e policisë. Tani në janar përfundimisht integrohen gjithë gjyqtarët dhe prokurorët, shuhen strukturat ilegale të drejtësisë, shtrihet sovraniteti në fushën e drejtësisë. Mbrojtja civile në përfundim e sipër kemi bërë integrimin e këtyre pjesëtarëve, janë shuajtur gjitha mekanizmat që i kanë pas pika vëzhguese, te ura e ibrit, në për pjesët veriore, depoet e të tjera, gjitha këto janë mbyllur. Tani po presim transferimin e objekteve që i kanë përdorë, pra po mbyllet një strukturë shumë e rrezikshme që ka qenë pra paramilitare në veri, e të tjera procese. Për shembull, në pikalimet kufitare Jarinje dhe Bërnjak, ne nuk e kemi pasur autoritetet shtetërore para marrëveshjes. Masi që kemi mri marrëveshjen e Ajbimit, kemi policinë, kemi doganat e Kosovës në këto dy pikalimet kufitare, nuk ka pas grumbullim taksash për shumë vite, si që dini. Tani grumbullohen taksat. Gjithë këto shkojnë në dobi të qytetarve, pra, dhe lëvizja e lirë e njerëzve, e mallrave, shpesh ata që kundërshtojnë dialogun, unë preferoj të them, është mirë të shihet si ka qenë para marrëveshjeve, si është tash situata. Para marrëveshjeve në qytetarët e Kosovës nuk kanë mundur të udhtojnë në Serbi, se Serbia nuk njihte dokumentet e pavarësisë Kosovës. Me marrëveshjet, me dokumentet e shtetit Kosovës, udhtohet në Serbi dhe në për Serbi, madje edhe tek mallnat kemi pas asimetrisë. Serbia eksportonte, ne nuk mund të eksportonim. Pra këto janë ndryshimet që po ndodhin. Po ndryshimi kryesor për mendimin tim është konsolidimi i sovranitetit territorial të shtetit Kosovës edhe në këtë pjesë. A ka punë? Ka ende shumë punë, ka ende shumë punë për të bërë. Por me rëndësi është që janë garancat edhe evropiane dhe amerikane. Ishte sekretari amerikan i shtetit John Kerry, besoj që e dha një deklarat me garanca shumë të madhë që tha Shqipëria kur nuk do të kishte mbështet asnjë marrëveshje që cenon pavarësin, sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Fundi fundit në dialogun e Brukselit, partneri unë kryesor është Shqipëria, se para se të bëjmë çdo negociat një i fillimisht bisedojmë me qeverinë amerikane, me ambasadën, për të qenë më të sigurt pra në qasjen ton dhe në veprimet tona në këtë proces të ndjeshëm. E përmendët ju sekretarin Keri pasi kisha ndërmend të marja së sugjerimin tuaj për deklaratën që dha në Prishtinë, mirë po të kthejmë në njërë qështje së sovranitetin pasi që është jetike saj përket tarme sonë dhe dialogot në përgjithësi. Partitë opozitare, të cilat e kundërshtojnë asociacionit, nuk e kundërshtojnë dialogun si proces shumë mirë, po krejt kundërshtia vjen tek asociacionit që një mekanizm i ri, të cilat e cili si pas tyre po e salohet këto me përkrajnë qeverisë e Serbisë dhe për çka është pajtuar dhe qeveria Kosovës. A do të tekaloj qështjen e kur kemi të bëjmë me financimin, a do të tekalohen apo jo praktikat e financimeve që bëhen në vendet për minoritetet nga vendet tom, apo do të
shkoj gjithçka sipas rregullave. Dëgjuam deklaratën e kryeministit serb Vučić kur kanë preshev gjatë vizitës së maternitetit, ndaj ju referu zyrtarëve lokal duke ju thonë se ata t'joft kishin shumë në anë pak më shumë. Mirë, po nuk dhan për çështjen e maternitetit, duke se qeveria e Shqipërisë dhe Kosovës kanë dhënë nga 50.000 euro. A mund të përdor fuqinë ekonomike edhe financiare Serbia që të faktorizoj shumë këtë asociacion, kur kemë parasysh se kanë dhënë shumë mjete në strukturat ilegale që përmendë deri tash? Fillimisht, gjithë duhet kemi parasysh që ne jemi këtu me 90% shqiptarë. Serbët janë këtu, nuk e di sa, se s'kanë marrë pjesë në regjistrim, por 95% ka që është numri tyne. Ne jemi një shtatë, kemi një qeveri, jemi një shtetë që kemi kujdes shumë për minoritete, ndoshta ma shumë se shumë vende në botë, që do mos minoritetet sërbë gëzonë ma shumë drejta se edhe minoritetet tjera nga plani atisarit, por na jemi një shtetë me 90% shqiptarë. Pra është e pa mundun me në ndodhë që një asociacion, pra, me deviju në përmasat që po e frigon opozitën. Pse? E para, marveshja e Bruxellit për asociacionin, thot që qeveria dekreton krijimin e asociacionit, por edhe qeveria është ajo që e shuan asociacionin në qofse devion nga parimet që jemi marvesh. Ato ja parimet që jo kompetenca ekzekutive, jo niveli tret. Pra nëse do të ndodhte, specifikuar apo jo në marvesh? Nëse do të ndodhte që asociacioni do të formohej dhe pastaj zyrtarët e asociacionit do të përpiqeshin të ndrojnë karakterin, qeveria që e themelon me njerë do të ashun. Dhe për këte ne do të kishim me njerë për krajën e aliatëve perendimor, sepse me ta po e bëjmë këte. Pra nuk jemi ne vetëm në këtë proces. Kemi për krajën amerikane e evropiane. Një për krahje pra që Kosova është shtetë me një sistem qeverisësh me dy nivele dhe që nuk duhet këtë asë një frikë për ato teorite bosnizimeve, apo darjeve, apo autonomive. E para, ne nuk e lejojmë, se Qelsi është tek qeveria, dhe dyta kemi partneret, si pra aleatët tanë që janë bashkë në këtë proces, me të cilët bashkë kemi qartësuar vijat e kuqeve. Të këthim marveshjeve tjera teknike, ministre, qështja ujmanit për shembol është një qështje që kryeministri i Serbisë shpesh e zanë në gojë dhe thëtë se nuk do t'ja dhamë asë njëherë Kosovës. Në qëfar lëj metoder dhe të zhidhët kjo problem, kur kemë parasysh se ajo është një ndërmarrje publike e Kosovës dhe Serbia po pretendon qartë në pronësi ndaj saj. Mirë, për në anën tjetër kemi edhe marveshje ndërkëmtare për menaxhimin e ujrave në bazë të teritorit, të burimit, të ndërimit të rjedhës e lumit, apo qërti tjera që jenë të regulluara ndërkëmtarisht. Si do t'i qasni këti problemi? Shkoni, qështja e licenit ujmanit është një, ndërsa qështja e hidrocentralit ujmanit është një tjetër. Qështja e pasurive nëntoksore e shtetit Kosovës, apo pasurive ujore e të tjera, potencialeve tjera, janë nën sovranitetin e shtetit Kosovës. Përsa i takon licenit? Liceni ka shtrirje edhe në teritorin e shtetit Serbis. Pra nuk është vetëm në teritorin e shtetit Kosovës. Me përqindje nuk e di, është ma pak se 30% shtrijet atje në Serbi. Pronat që pra janë brenda teritorit, në pjesën e Serbis që janë ekspropriuar, në fakt, ato prona janë bler nga i bërlepenci, shtu që pronat rreth licenit në Serbi janë pronat Kosovës, por vetë liceni shtrihet praq 30% në teritorin e Serbis. Tani, në një moment kur do të ndodhë njohja reciproke mes dy shteteve, në bas kësaj mund të trajtohet çështja e pra, si do të me marveshje ndërkomtare, si do të definohet kufiri ujit. Këte nuk është kjo një svit vetë me jona, gjdo shteti ka. Për shumë, Shqipëria edhe sot ka një trajtim për kufirin ujor me Greqin. Edhe ne do të vim pas fazës e njohjes, do të vim në një kohë kur me një ekspertiz ndërkomtare do duhet trajtojmë edhe qështjen e kufirit ujor. Pra, ajo që është në Serbi, sigurisht, me ligjet ndërkomtare,
ipet zgjidhja për këtë. Nuk është ky rast I Kosovës dhe I Serbisë I parë apo I fundit. Këto shtete që kanë këto situata merren. Por sa I takon ujmanit, ajo është pronë e Kosovës. Aty Serbia ka instaluar një drejtor ilegal, por edhe Ibrlepenci ka drejtoratin legal. Atë që ne kemi kërkuar nga Bashkimi Evropian është që të ndikojë tek Serbia që të ndalë veprimtarinë ilegale në hidrocentralin e Ujmanit. Dhe pretendimet, po ja u them, Beqet ka 4-5 vjet në dialogun e Brukselit, Serbia ka provu jo vetëm çështjen e gazivodës, por edhe pasurit tjera të Kosovës të provojë t'i vejnë në tavolinë. Por edhe për këtë kemi pas vit kuqe, asnjëherë se kemi leju. Madje në marrëveshjen e fundit nuk do të pranoni që Ujmania dhe Trepça për shembull të futen në tavolinën e bisedimeve para se të ketë njohje reciproke mes të dy vendeve. Këto janë pasurit Kosovës, as para njohjes, as pas njohjes nuk pranojmë me bisedu. Por ato që tregova unë që mund bisedohet është pjesa e liçenit që është në Serbi, atër pas njohjes, sigurisht që për atë mund të bisedojmë. Po para se të bëhet njohja, as për atë pjesë nuk bisedojmë. Dërsa pasurit e shtetit Kosovës nuk I bisedojmë asken. A I kënë shuzuar apo jo materialet e Ibrlepencit dhe të bankosit për arsye se ka materialet të mjaftueshme që argumentojnë ndërtimin e këtij termocentrali dhe kredit që e marrë nga banka botërore për ndërtimin e këtij termocentrali? Pikrisht, edhe pse asnjëherë nuk kemi pranuar ta shtrojmë në Bruksel, ekspertët e Ibrlepencit kanë shprehë dëshirën për takim, prej frikës se mos po hapet në Bruksel. Unë nuk I kam ftuar asnjën takim, sepse nuk kështru edhe se kemi ndërmend me shtru. Po unë I kam prit këta ekspert. Për shkakun kam prit drejtoratin e Ibrlepencit aktual, pastaj kam prit ekspertin e njohur Bashkim Kabashi, I cili ka qenë drejtori Ibrlepencit në kohën kur është ndërtu Ibrlepenci, I cili më ka shpjegu edhe kredit, edhe obligimet tona, I njëti më ka shpjegu që pronat, pra e liçenit, të ujmanit që janë në teritorin e Serbisë janë pronat Kosovës, sepse në atë ko Ibrlepenci I ka blerë këto prona, dhe po ashtu më shpjegoj që kemi edhe një pjesë të borgjit që duhet këthyë. Po ashtu unë e sigurove atë edhe drejtoratin e Ibrlepencit, që nuk do të shtrohet asnjëherë në Bruksel, por I falenderova natyrisht që erdhen për të më këshillu, sepse ja si kur sonte, që po shtrohet kjo çështje, atër po më duhet të kemi një dieni spaku bazike për këto çështje. Po, për me sharu situatë, pra që se deklaratat e qeverisë së Serbisë janë gjithëherë se kjo është pronë e shtetit. Edhe një element në shmirë me sharu. Nëse ju kujtohet në pakon e marveshjeve të 25 gushtit, ka provu Serbia për sërita vej këtë qështje në një loj, do të thosha, para gjykimi. Por ne kemi vuni veto, pra, për mes deklarimit që këto janë pronat Kosovës dhe nuk prenojmë që të bisedojmë asë në janë Bruksel. Mirë po, Serbia ka arritur të afut në negociata qështje energjisë për shembol, e cila po ashtu është pronë e Kosovës të gjitha linjat, si lokale ashtu interkonektive që janë brenda Kosovës, janë pronë e shtetit Kosovës, mirë po është dashtë të futëm në bisedime me ta për të arritur një marveshje. Arsia kryesore pëse kemi hyrë në bisedime me Serbinë për energjin, e para është që Serbia ka struktura paralele në fushën e energjisë. Gjithë sistemi jonë energetik që vepronë veri, ne nuk kemi pas qasi, si edhe në shumë gjëra tjera. Si që thamë, pra urën e ibrit tani po e kalojmë. Në kuptimin po vendë... Po punohet. Jo, unë mendoj që po. Do shta si politikan jo, po si veprim. Po prej 2013-ës kemi komunat legale, apo jo? Kemi policin legale që I nështrohet policisë Kosovës. Pra, kjo është ai kalimi që po flasë. Për energjin, kemi operatori ilegal në veri, dhe qasja jonë në veri ka qene e pamundur. Marveshja e Brukselit mundëson që tani të shuhen operatorët ilegal dhe të kemi ne qasje dhe të vendosim funksionimin normal. Kjo është arsia pse bisedohet me Serbinë. Pa rrezikon që njëta çështje të dështrohet në diskutim edhe për menaxhmentet ilegale të Trepçës në veri, për shembull, dhe të hidrocentralit të Ujmanit. Tani po e krym këtë dhe po dalim tjetër, se pyetje logjike u lidh mirë, po e krym këtë. Arsia tjetër pse kemi biseduar me Serbinë për energjinë.
Ju e dini që Serbia ka përdor linja transmetuese të energjisë Kosovës dhe asnjëherë nuk e ka bërë pagesën. Tani me këtë marrëveshje, Serbia fillon të bëj pagesën jo vetëm për shfrytëzim, por edhe për të kaluarën. E dyta, kjo marrëveshje ka mundësu që Kosova të pavarësohet në sistemin e transmisioneve. Me 1 tetor të këtij viti, Kosova ka nënshkruar marrëveshjen me sistemin evropian të transmisioneve, në këtë rast Kostion, me ENCO-in, dhe ne jemi bërë shteti pavarur në sistemin e transmisioneve. Pse ka qenë i rëndësishëm dialogu i Brukselit? Sepse pikrish pengesat e Serbisë u hoqën dhe Kosova u bëhe pavarur në sistemin e transmisioneve. Tani po vim të pytja e juj për qështjet e... Menaxhmentet ilegale që janë instaluar nga Serbia. Ja pse nuk ka nevoj me folë me Serbinë. E para, sepse qështje trepqës, pra është pasuri e Kosovës, e cila është garantu edhe me rezolutën 1224, edhe regulorët e UNMIK-ut e kanë bërë të qartë që trepqa, ujmani edhe gjithaset e tjera janë të Kosovës. Serbia në kohën e okupimit ka bërë një shitje e dim të një pjesë të trepqës. Për atë pjesë ne duhet marim obligime ndaj atyre që kanë bler apo kanë dhanë hua, për atë pjesë ne duhet marim përgjecit tona, po, si shtetë. Mirë, por nuk kem nevoj me bisedu me Serbin për këte apo për ujmanin. Arsia është se deri sa në fillim dialogu i bëri të njohura problemet, tani bashkimi evropian i ka njohur problemet, prandaj kanë zerë kapitullin 35 dhe pika e parë është Serbia të tërheq çdo struktur paralele nga Kosova, këtu përfshije Trepqa, ujmani, pastaj vinë strukturat, si thamë, komunale, ilegale, në përpjesë tjera. Pra, me këtë kapitull 35 që ka dalë si kurzim për Serbinë, ne praktikisht i kemi qartësu edhe bashkimit evropian ku janë problemet e ndërhyrjes Serbisë, edhe kemi marë për krahjen që normalizim i marrëdhënieve mes dy shteteve nënkupton që Serbia më në fund duhet të tërheqë ndikimin dhe kontrolin me strukturat paralele. A keni kërkuar nga ndërmjetësuesi, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga vetë Serbia, që çështjet e kontestuara për pasuritë në vendet të ndryshme si në Serbisë, si në Kosovë, të trajtohen në një rast tjetër, për shembull, të një konference të suksesionit apo të arbitrazhit ndërkombëtar? Kështu, ne kemi paraqit vjet në Bruksel një listë të temave për të ardhmen. Ka qenë edhe kërkesë e Bashkimit Evropian. Në kuadër të dokumentit për temat vijuese, ne kemi konceptuar pra gjithë kompleksitetin e çështjeve në kuadër të disa parimeve. E para ka qenë që temat e reja që duhet të bëhen, duhet të bëhen mbi parimin e sukcesionit dhe mbi parimin e reparacioneve të luftës. Çka nën kupton kjo? Në kuadër të reparacioneve të luftës, ne kemi shtru temën e pagjeturve, pastaj vin pensionet, këto investime, depozitat bankare, dam shpërblimet për damet e luftës në gjitha fushat. Pra, pastaj vin çështja e ndarjes së pasurive të ish Jugosllavisë, ku ne kemi qenë nisi federale, fjala është për pasurit të ndryshme, qoftë shtetërore të thesarit të ish Jugosllavisë, qoftë përfaqësi diplomatike, infrastrukture e të tjera. Pra e kemi një dokument të studiuar dhe të paraqitur në Bruksel. Në kuadër të suksesionit, pra janë paraqitur të gjitha fushat ku Kosova duhet marë, si që të populli, hisën e vetë nga i shteti ku kemi qenë si nisi federali. Mirë, po kjo nuk mund të bëhet pa pas një ujë reciproke me studi vendeve. Po ju të regojtë, këto të reparacioneve mund të hapen tani. Sukcesioni duhet të hapet pas njohjes. Një parimi tret është parimi njohjes sëndërsjel në kuptimin e ndaljes sëndërhyrjes në sovranitetin e njëra tjetërës. Me fjalë tjera, kërkohet që Serbia në gjitha fushat ku ka ende struktura paralele të shuaj, dhe parimi fundit është garanca. Qëfar kemi kërkuar me këtë ras? Në kuadrët garancave kemi kërku që në qovë se Serbia do të antarësohet para Kosovës, e gjasat janë të antarësohet në BE para Kosovës, sepse ka filluar më heret procesin dhe nuk ka qene damtuar nga lufta se Serbia ka bërë genocid
ndaj Kosovës e tjerëve, vetëm Mirë, nuk po, e ka adaptu. Kjo do një trajtim të veçantë. Tani na kemi kërku që garancë pra për proces që Serbisti pa mundësohet e drejta e vetos në rastin kur Kosova do të bëhet antare e BE-s. Ministre, faleminderit shumë për shpjegimet, për komentet, për gjithçka që thatë në emision. Një tema që dojnë shumë a shumë kohë, u trajtu mirë, po është koha e edicionit të lajmeve të orës 23 dhe duhet të ndërprejmë emisionin. Faleminderit shumë. Beqet, faleminderit edhe juve, veç desha them se nuk I përmendëm sukseset e mëdha si që është marrëveshja stabilizim asocim që Kosova e nënshkruajti me BE-n e që një pjesë e kontributit është edhe vetë dialogu I Brukselit I cili e mundësoi pra që Kosova të hyrë në rrugën zyrtare të integrimeve evropiane. Po besoj që kemi pas rast me diskutuar edhe për marrëveshje të tjera, për telekomin edhe për çështje të tjera të cilat nuk mund ndomën përmbledh për shkak të dominimit të emisionit nga çështja e asociacionit si një temë që ka mbizotnuar agjendën politike në Kosovë të rritet. Faleminderit. Faleminderit shumë për mendjen e shkuar. Shihemi javën e ardhshme.